keni respekt për mua, e që me doni. Do të regoja për lek, lekët nuk i kam prish që i kam në bankë, una e një tjetër, okej. Okay. Ju e dini shumë mirë që unë kam qenë me gjyshen këtu edhe 7 muaj e kam zjerë, kam dalë live. Nga i du luk shumë. Kam dalë live. Ulova. Edhe tjera që i kam. Fakte që unë e kam bajtur gjyshen e kam me fakte shok. Uni pak një edhe gjyshja nuk ka ngel pa bukë o shok. Gjyshja nuk u ka ngel pa bukë. Se i kam dhe ndjemë. I ka dhe ndjemë të. A more vesh. Nuk u ka dasha i kam jo. Nuk kanë, po problemi që ndronë këtu se dalin ca bytë shira. Dalin ca bytë shira. Që vene provokojnë gjyshen e i thonë bëjkë shu. Bëjkë shu japin okay, me bë video. Duan me mullë, o shok. Unë kam 6.500 euro në bankët. Edhe për qatë punë po mundohem që të ngrej veten, të ngrej kokën. Për shtëpin, për familjen time po mundohem. Juve, në qafë se e doni, ka shumë gjyshen. Merin edhe mbajen juve. Po t'jeni kaq të zotët. Po t'jeni kaq të zotët, merin i mbajen juve gjyshen. Po t'jeni kaq të zotët. Merin i mbajen ju që vini edhe komentoni. Po t'jeni kaq zotët, po ta doni kaq juve. Gjyshen time merrni mban juve. Po ja që se mbani dot, sepse jam unaj që kam gjyshe, se keni juve. Me dhe me dhe mua dhe tha. Nuk dhe dhe sa që dhe juve, s'me dhe dhe mua gjyshe. Okej. Okay. Qartë bej unë, unë një pafuqishim jam djaliri. Qartë bej unë ashe. Aq sa kam pat mundësi, ja kam plotësu dëshiren. Aq sa kam pas mundësi. Gjyshja ime e kam bajt. A gjyshja në fund, dhe në gjyshja ime. Mua gjyshja, mi ka dhen lekët, 50.000 lekëshin ma ka dhen me dëshirën e sajë. Kësë deshët ja mërë të ja dha me zorë. Unë deshët ja mërë, ja. Ja zja të me zorë. Ga që i ka e tha, biri gjyshës tha, mos i këtha, mos i këtha, se, do t'ja pun, mos i këtha, po mere këto, nuk i dua, jo, aman mos i këtha. Unë dhe ikja se kësha pun, jam ishte mi dashur, veni me këte. Këto janë lekët e reklamave, që kam bërë unë. Ja, pizza vla, se kena i pun. Ja, ku i kam lekët e reklamave. Lekët e reklamave, miq. Për çto kam marrë këtu? Lekët e reklamave. Qatë bej, do punoj unë shok. Edhe 6 dit, ja e sot jam unë. E sot kësha punë, barova. Tregoja tëra, tregoja të zbeson, ja. Ja. Ja njërë toja. Ja. Të reklamave. Ja ku janë, gjitha. Ja, tu të reklamave, janë. Ja ku i ke. Jo të zbeson. Jo që zbesoni, kam dalë për lekë këte në Tiranun. 5-6 dit. Më jo dalin ca pithë ropësha, e të më bëjnë në mua video për gjyshen e kotë. Dalin ca pithë ropësha, të bëjnë video për gjyshen. Se kam bërgjerë, hapi një komendet, krejt. Hapi një komendet, hapi një. Hapi një komendet, ja ku i kam, me qarë i kam fituar. Plus e giftet që kam në PayPal, janë 3.000 dolarë. Plus edhe 3.800 dolarë, 3.800 euro janë në bankë. Qa kini më shokë? Qa kini më lo? A kini zilia? A kush ka zili, mua më ben video për i natë lo? Kam darë për lek, gjyshe në lash, hanë të buk nga djemë të. Mos e pa qa vlajnë e vogël. Mos e pa qa vlajnë e vogël, ja shifësha jetën. Ka shtë poshtë rini shumë gjyshe. Shpushoni, mos e pa qa vlajnë e vogël. Nuk jam ashtru së shoku. Kam darë për me bë lek të nga Tiranas, kësha dalë për gjerë. Ju e dini shumë mirë që unë kam qëndruar me gjyshen. Ka qenë edhe pavlini atyja. Edhe di shumë mirë gjendjen. Ka qenë kozi, kush ka ardhe, kush ka ardhe shumë. Gjyshen thashe kam lenë me djemë te. Po në mungesën gjyshja më dojë shumë sa mua. Sa kur nuk jam aty, i mungoj vetëm unë më së shumë ti. Është mi lidhur me mua.
është më i lidhur me mua se sa me djemë të. Në zemër më do më shumë mu se sa djemë të. Ja do t'a shifni kur t'vete. Ja, të po presim taksin, mu t'a marrë një. Por në zdalin këta këtu. Mos dalin këta këtu edhe vejnë e bëjnë komente kotë më kotë ashtë se s'ja vlenë o shumë. O Shqipe, njerëzit këtu ja, duan që të më uli. Të më ulin. Nuk duan që të më ngrejnë.